Përshëndetje. Në Shqipëri mund të kesh 3 diploma, të flasësh 5 gjuhë të huaja dhe të jesh ndër më të aftit në profesionin tënd, por nëse nuk njeh dikë, s'ta hap njëri derën. Kjo është e vërteta e zhveshur e pakëndshme, por e vërtet. Këtu jeta është njohje, nuk është shprehje popullore, por rregulli themelor i mbijetesës. Që nga lindja, shqiptarët edukohen me idenë që duhet të kesh njerëzit e tu. Nuk ka rëndësi sa i mirë je, por kënje. Dhe kjo s'është vetëm në punë. Është në çdo fushë të jetës. Në shkollë, në spital, në gjykatë, në televizion, në çdo derë ku duhet të presësh radhën tënde. Njohja si kapital social. Në teorinë sociologjike, ky quhet kapital social, pra vlera që të japin lidhjet dhe rrjetit që ke ndërtuar. Në vendet normale, kapitali social ndihmon në bashkëpunim, besim dhe zhvillim të komunitetit. Por në Shqipëri, ky koncept është deformuar. Këtu, kapitali social është kthyer në monedhë korrupsioni. Një shembull i thjeshtë. Njëri i diplomuar në ekonomi, me nota të shkëlqyera, dërgon 15 CV dhe askush nuk e thret. Një tjetër me mesatare 6, por me daj drejtor, punësohet pas 3 ditësh. Ky nuk është rasti rrallë. Është modeli standard dhe kjo ndodh në çdo qytet, në çdo sektor. A ke referenca që të marrim në punë? Kjo është moda e re e hipokrizisë shqiptare. Duket si pyetje modeste, por në fakt është versioni i vjetër i frazës "A ke njeri që flet për ty?" Në vende si Shtetet e Bashkuara, Gjermania apo Angli, referenca është diçka tjetër. Aty kërkojnë referenca profesionale, njerëz që kanë punuar me ty dhe mund të dëshmojnë përsjelljen, etikën dhe aftësinë tënde. Në Shqipëri referenca është kush të njeh atje lart. Jo kush di çfarë bën ti, por kush mund të hap derën pa trokitur. Në Britani referenca është proces formal. Në Shqipëri është telefonat jo zyrtare. Është djali i kushëririt atij që njeh atë, mirë, më merre tani mos ke parasysh. Në njërin anë referenca mat profesionalizmin, në tjetrën lidhjet personale. Dhe kështu fjala rekomandim këtu ka marrë kuptimin e favorit. Pasojat psikologjike të një realitetit sëmur. Në një vend ku njohja vlen më shumë se aftësia, ndodh diçka e rëndë në psikikën kolektive. Të rinjt rriten me idenë se merita nuk ka vlerë, se studimi, mundi dhe disiplina janë vetëm iluzione. Ky sistem shkatëron motivimin dhe vetbesimin. Të aftët fillojnë të ndihen budallënj, të papunët fillojnë të ndihen fajtor, e në fund të gjithë përshtaten me lojën. Po, çfarë të bëjmë? Kështu është këtu. Kjo mundësi lind një kulturë servilizmi. Në vend që të rritemi duke pyetur çfarë di të bëj më mirë, njerëzit mësojnë të pyesin kë duhet të njoh që të më marrin. Dhe me kalimin e viteve, shoqëria ndahet në 2 klasa. Ata që kanë hyrje dhe ata që presin jashtë derës. Të japin një dyshim shqiptar të përditshëm. Në administratë të kërkojnë një dorë që të fusë dokumentin në listë. Në spital pa të njohur mund të presësh orë të tëra për një analizë. Në televizion bëhesh ekspert në panel vetëm nëse ke dikë që të fut atje. Në universitete ka pedagog që mbajnë student jo për merit, por se janë të një familje të njohur. Në konkurs pune fiton më i miri vetëm në letër. Në realitet fiton kush ka numrin e duhur në celular. Të gjitha këto bashkë i kanë bërë shqiptarët të ndihen të pafuqishëm ndaj sistemit. Kemi ndërtuar një kulturë ku suksesi lidhet me lëpirjen dhe jo me përgatitjen. Si ndikon kjo në marrëdhëniet shoqërore? Në një mjedis kur çdo gjë kalon përmes njohjeve, humbet besimi te drejtësia dhe te institucionet. Njerëzit nuk i besojnë më sistemit, i besojnë lidhjes. Në vend që të kërkojnë zgjidhje, kërkojnë njeri që ka hajër, që të ndihmon, që bën të mira. Kjo është një nga arsyet pse shumë shqiptar ndihen të lodhur nga realiteti dhe zgjedhin emigrimin si shpëtim, jo si mundësi zhvillimi. Por ironia është se edhe në emigrim, disa e mbajnë me vete këtë logjik dhe atje kërkojnë
A ka ndonjë shqiptar që ta fusi diku në vend që të përgatiten vetë për punë? Mentaliteti i varësisë sociale është bërë pjesë e ADN-së son kulturore. Pse ky sistem është psikologjikisht i dëmshëm? Në thelb shoqëria shqiptare ka zhvilluar një model marrëdhënie të pashëndetshme. Individi nuk mbështetet në aftësinë e veta, por në lidhje me të tjerët. Kjo krijon frikë nga pavarësia, mangësi në vetbesim dhe varësi emocionale nga autoritetet. Në psikologji, ky quhet internalizëm i pafuqisë, pra besimi se gjithçka varet nga të tjerët, jo nga ti. Dhe ky besim i brendshëm prodhon pasivitet, mosveprim dhe më keq apati morale. Të gjithë e dim se është e padrejtë, por askush se ndryshon, sepse secili shpreson që një ditë të ketë edhe ai njohjet e veta. Po pse ndodh kjo? Përgjigjja është e thjeshtë dhe pse e dhimbshme, sepse institucionet nuk funksionojnë, kur ligji nuk mbron, kur meritokracia është farsë, njerëzit gjejnë rrugë alternative dhe rruga më lehtë është njeriu që njeh dikë tjetër. Pra, jeta është njohje në Shqipëri, është simptom e një shoqërie që s'ka besim te vetja. Një shoqëri që ende funksionon me mundësinë e fisit, jo të shtetit. Dikur thoshin duhet të kesh mik në partinë e punës, sot thonë duhet të kesh një mik në bashki. E ndryshon vetëm emrin, por loja mbetet e njëjtë. A mund të dalim nga ky rreth? Po, por jo pa kosto. Duhet një brez që të thotë hapur jo, s'dua të më fus kusht në punë, dua ty i vetë. Një brez që e kupton se njohjet s'më mbajnë gjatë, një ditë do të mbarojnë dhe mbetesh me boshllokun tënd profesional, ndërsa aftësia, serioziteti, karakteri, ato janë referencat e vërteta që s'ti heq dot askush. Në Shqipëri, jeta është njohje, por ky s'është kompliment, është diagnozë. Një diagnozë e një shoqërie që ende se ka kuptuar se zhvillimi vjen nga kompetenca, jo nga lidhjet. Nëse duam të dalim nga ky rreth, duhet të fillojmë nga fëmijët tanë. Tu mësojmë që vlerat e njeriu të maten me punën e tij, jo me numrat që ka babai në telefon. Në fund të fundit, edhe njohja është mirë të ekzistojë, por si rezultat i respektit për punën tënde, jo si zëvendësim për të. E deri atëherë, mbetet e vlefshme ajo fraza popullore që se thon me turp, por me ironi. Në Shqipëri nuk pyet kush çfarë di, por kënjeh. Dhe derisa kjo fjali të bëhet e pavërtet, do të vazhdojmë të kemi më shumë njerëz me diploma në sirtar dhe shumë të njohur në zyra. Miq, këtë do të thosha në këtë video, ju falenderoj për vëmendje. Nëse doni mund të bëni komentet tuaja, por mos harroni asnjëherë të bëni subscribe në kanalin tim për të parë videot që jetë her pas here. Dhe deri në videon tjetër, miru takofshi.